Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Nuk ua ka fajin Shqipëria, por shqiptarët që ua fusin njëri tjetrit dhe të shesim për interes, edhe në hënë po vajtët. Mirë se erdhe në vendin tonë të bukur, Shqipërinë ku të gjithë ankohen, qajnë, ulërasin, ja fusin njëri tjetrit duke i qeshur në fytyrë, viktimizohen për gjërat më të vogla, e të tjera. Tema më përfolur është, të largohemi nga Shqipëria se këtu nuk jetohet. Edhe në hënë po vajtët, nëse keni këtë frymë armiqësore me njëri tjetrin, sërish do ankoheni dhe do tentoni të largoheni. Pra fajin nuk ua ka Shqipëria, por njerëzit që sa gjejnë momentin i bëjnë gropën tjetrit dhe të shesin të dikush vetëm për interes. Mendoj se jemi ndër vendet më të bukura si për bukurinë natyrore, klimën, vendodhjen gjeografike ku edhe të huajt na lakmojnë, por na çalon te gjëja më kryesore, tek njerëzit. Disa thonë që gjendja e rënduar ekonomike na bën të jemi kokulur edhe të mos këmbgulim nga vlerat tona, ndërsa unë mendoj se ky nuk është fare një justifikim. Të keqen e kemi brenda nesh, sepse ne duam të dim gjithçka për tjetrin, sa paguhet, me kë jeton, ku shkon, sa pasuri ka, e të tjera. Mos të flasim për pjesën ku shesim mend pa limit, pra kaq të varfër dhe shpirtërisht jemi sa që jetojmë vetëm për të tjerët. Për çdo gjë që tregojmë, theksojmë çmimin sa e kemi blerë ose na e kanë bërë dhurat, ndërkohë që askujt nuk janë djen hiç. A ka fatkeqësi më të madhe se sa të jetosh me frikën se çfarë mendojnë të tjerët edhe të bërë sterr realitetin ku jeton? Nuk mbaron me kaq. Ne edhe në vendin e punës duam të spionojmë të shefi që të na marrë me sy më të mirë, ta çojmë kafen të zyra edhe t'i bëjmë lajka se me këtë rast mund ta kemi punën më të sigurt. Ndërsa ata që flasin hapur dhe bëjnë punën e tyre, shihen si problematikët. Ne nuk ndihemi mirë kur tjetri të jetë në barë edhe analizojmë me detaje si arriti të jetë kaq mirë, në vend që të shohim punën tonë dhe të përpiqemi të përmirësojmë veten. Kemi shumë ligësi brenda nesh dhe nuk duam të kemi një jetë tonën, nuk na zgjumi pa i bërë llogari tjetrit dhe nuk humbasim asnjë rast pa e bërë tjetrin të ndihet keq, duke prekur dhe diçka që ka pikë të dobët. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.